zbulohet cili lloj gjaku të është më rezistues ndaj kancerit. Universiteti Karolinska në Suedi ka emëruar llojin e gjakut më rezistues dhe më të ndjeshëm ndaj sëmundjeve malinje. Grupi i gjakut B ka shansin më të ulët për të marrë kancer, ndërsa A ka shansin më të lartë për të vuajtur nga sëmundjet malinje. Shkencëtarët thonë se ky studim nuk vlen për personat që konsumojnë alkol dhe cigare. Studimi analizoi të dhëna nga disa mijëra njerëz mbi 25 vjeç. Kanceri i stomakut. Njerëzit me zero lloj gjaku, pavarësisht nëse faktori RH është negativ ose pozitiv, ka më pak të ngjarë të zhvillojnë sëmundjen. Për shembull, njerëzit me grupin e gjakut zero kanë një rrezik dukshëm më të ulët të zhvillimit të kancerit të stomakut. Por njerëzit me grupin e gjakut A kanë një shans më të rritur për të zhvilluar këtë lloj kanceri. Ulçera e stomakut. Të kesh një grup gjaku A ose AB do të thotë që ka më pak të ngjarë të zhvillosh një ulçera në stomak se sa njerëzit me grup të gjakut zero. Arsyeja është ende e paqartë, por studiuesit spekulojnë se kjo është për shkak të ndryshimeve në reagimin imunitar ndaj infeksioneve. Sëmundja e zemrës. Personat me grupin e gjakut zero kanë një rrezik më të ulët për sëmundje koronare të zemrës deri në 23% në krahasim me të gjitha grupet e tjera të gjakut, sipas një studimi të shkollës së shëndetit publik në Harvard. Ata që janë në rrezik më të lartë janë me grupet e gjakut AB dhe B, përveç para diagnozave gjenetike. Arsye sakt për këtë nuk është e qartë. Kanceri i pankreasit. Një tjetër fitore për grupin e gjakut 0, pasi njerëzit që e kanë atë janë në rrezik më të ulët të zhvillimit të kancerit të pankreasit. Një studim i botuar në gazetën e Institutit Kombëtar të Kancerit zbuloi se njerëzit me grupin A të gjakut kishin një rrezik 32% më të lartë të zhvillimit të kancerit pankreatik, dhe ata me grupin e gjakut kishin rrezik 51% më të madh, ndërsa ata me grupin e gjakut B kishin deri në 72% më shumë rrezik. Të gjeturat e studimit shprehen se kërkimet të mëtejshme janë të nevojshme për të përcaktuar arsyen e saktë pse personat me grupin e gjakut 0 janë më të ndjeshëm gjenetikisht.